gjatë jeta adhuruese të emisionit Bota e Fëmijëve. Gjendemi këtu në shkollën fillore e Cimimit, ku që të shojmë se si ka filluar viti i ri shkollor 2006-2007. Tash mi se zoshu, gjendemi në parën, tren të shkollës fillore e Cimimit. Këtu afërmi është mësuesja kësaj klasë, mësuesja e mire, mirë se erdhe. Mirë se ju gjejmë, ne jemi klasa e parë tre, dhe të kë fillimi ri shkollor, pikërisht pasi që është klasa e parë, kjo klasë numëron gjithsejt 38 në zemës, që në fillim për them është kënaqësi dhe fat të këshën zënësat të këtil si që janë në këtë klasë që dita e tres vrej që të këtan zënës nuk ka asë një vështërsi në të shprevur në shkrim për hapat e parë të klasës e para në të të shifët që ngritja nivellit të kësaj moshëve që përbëhet çdo ditë edhe më e larta. Tani po e vrim se të gjithë nxënësit janë në valin e tyre të punës. Edhe siç e tha këtu vjen është dita e tretë. Si keni arritur këtë? Në javën e parë gjithë kjo punë. Po them thash fillimisht që unë si mësuese po vrej që këtu ka ambicie për punën, dhe të prindërit kanë qenë vazhdimisht angazhuar për këtë nxënës, se vetë arsia, përgaditja, përgjigja, vizat e para që i bëjnë shifën që kanë një ori për filluar klasën e parë. Dhe të për në punë të them, tjetë të fandëritit e kënë përveç prinderve. Në tërë klasën është një situatë e njëjë, dhe të nuk paska në të klasë zënës që ka vështërsi në krijim, në të shprehur, ose jo i kujdesshëm. Sa është vështirë punot me klasët të para? Po them, pasi që punoj që 22 vite, unë nuk shë vështërsi punosh me këtë mosh, po për kundrazi është një vullnet të mëj madhë, kur din fare mirë që kjo mosh është kënësi të punosh. Po them, unë te i kaloj ndërsa me vështërsi, me knaqësi, se aty ku ka vështërsi do të tëtë minë herë arrinë rezultatet më të larta, futëm të gjërat që më të vërtet t'i përkasin moshës. Ju të cekët merë se kjo klasë më dhënë 38 në zënës. Që farë ndonjë, është zënësi e madhe në zënësive në këtë klasë, apo që farë ndonjë, këtë i përës kësaj? Se i përket numrit të kësaj paralele, gjësisht parës 3, është pak i lartë, po kjo është në të gjitha paralelet kësisoj, kërkesa në këtë shkollë është e madhe për të sjellë fëmijët, e kështu që të gjitha jemi afërsisht në këtë numër të nxënësave. A ka vështirësi puna? Dhe të duke bazuar me numërin e nxënësave? Thashë edhe në fillim. Natyrisht të vështërsim nuk mund t'i shohim ditën e parë, ditën e tretën. Por më duke që po t'i kalohon letë se i ka një orit para prakë e fëmit për punë. Betëm që në të ardhën të bisedojmë, të shohim rezultatet ku po arrim. A me dojmë se të tjetë një gjënërat e mirë edhe fitim prejshë se për Kosovë? Onë këtu nuk kam e ndonë fare, se i përket asaj që bënët pytjenë, i njëf 90% të prindrëve që gjithar i përkushtohen fëmive, naturisht edhe në mundohem që ta jetë kretat në mënyrë që të ardhman onë si mësuse
ta kem një knashti me nëzënësit të me. Po që fa raport e mbani ju me prindrit e nëzënësve? Po, gjenërata që i kam kaluar, që kanë shkuar 5-3 mendoj, suksesi i arritur është bërë me në mirë kuptim me prindrit. Do të për të qenë një klasë e mira, duhet të funksionon tre kanë shqiprin, mësuse dhe nëzënës. E që unë, po them, i fanderohem prindve për mirë kuptimin dhe bashkëpunimin që arrim, e që del një klasë në nivel. Të shpresëm, falënderit shumë së në pranuat në klasën të uaj. Falënderit edhe ju, për fillim të vitit, i përshëndes të gjithë nëzënësit, juve si televizion, që jeni të përkushtuar për nëzënës dhe punën që bëtë të arriturat. Ju urojmë suksesa. Falënderit.